NATO duhet të përballet me një gjendje komplet të re të sigurisë. Ky realitet i ri është normalitet i ri, kështu e përshkroi situatën sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Përpjekja ruse për të nënshtruar Ukrainën e kthen botën 30 deri në 40 vite mbrapa në kohët e luftës së ftohtë, atëherë kur dy bloqe ushtarake të mirë armatosura qëndronin përballë njëri-tjetrit në mes të Evropës. Kur lufta agresore e pushtetmbajtësit rus do të marrë fund një ditë, NATO-ja duhet tashë Rusinë dhe aleatin e saj Bielorusin pas perdes së hekur. Ulje konfliktesh, izolimi i vatrës së rrezikut do të përcaktojë toin pas kësaj rendin e ri botror që Vladimir Putin poja dikton perëndimit. Por pyetja kryesore për NATO-n dhe perëndimin global mbetet: si do të veprohet me Kinën? Diktatura komuniste duket se po ecën në të njëjtën rrugë si Rusia e Putinit. Si rrjedhojë kësaj do duhej që edhe shteti, që shpejt mund të ngrihet në fuqinë më të madhe ekonomike të globit, të izolohej. SBA dhe Europa duhet sërish të pavarësohen edhe nga Kina, vendi ku prej dekadash prodhuan mallra me çmim të lirë, shitën produktet e veta dhe tërhoqën prej andej lëndë të para ekzistenciale. Shenjat të çojnë drejt deglobalizimit dhe prishjes së rrjeteve ndërkombëtare që me dëshirë u krijuan dhe mbështeten në 40 vitet e fundit. Strategji e re e nevojshme. Të gjitha këto duhet i ketë parasysh NATO, që deri në samitin e ardhshëm në Madrid në qershor duhet të përpilojë strategjinë e re. E që të funksionojë kjo, duhet që në shtëpinë e bardhë të jetë një president që edhe pas vitit 2025 e mbështet aleancën transatlantike. As nuk mund ta përfytyrosh se çfarë do të ndodhte sot nëse një Donald Trump do t'i kishte frenat në dorë. Agresioni Rusia bëri shumë të qartë Europën se sa e pazëvendësueshme është SBA. Të shpresojmë që sanksionet kundër Rusisë dhe Bielorusisë do të mbeten në fuqi edhe pas fundit të luftës. Qëllimi duhet të jetë që ekonomia ruse të paralizohet, të paktën derisa të jetë në fuqi sistemi Putin. NATO ka para vete sfida të jashtëzakonshme, e ato nuk marrin fund me zhvendosjen e disa mira trupave dhe 4 batalioneve të luftimit në 4 shtete në kufirin lindor të aleancës. NATO nuk është sot në gjendje të smbrapsë një sulm të gjerë të Rusisë nga toka apo uji. Ka madje dyshime nëse ende funksionon edhe kërcënimi nuklear. Baza e balancës së superfuqive në luftën e ftohtë. Nëse në Kremlin sundon dikush që nuk e vret mendjen për atë që i pari që përdor bombën atomike vdes i dyti, atëherë kërcënimi nuk funksionon, shkruan Deutsche Welle. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.